Dhe këto mesazhe të bukura në fakt po rriten dozat e emocionit edhe në jetë shqiptare dhe siç e para lajmëruam që në hyrje të emisionit do të kemi një maraton lidhjesh të drejtë për drejta për të përcjell atmosferë kudo ku po festohet sot në të gjithë shqiptarinë dhe tani do të shkojmë në këto momente në Amerikën e Largët, aty ku kemi një komunitet të madh të shqiptarëve që jetojnë dhe zhvillojnë aktivitetet e tyre dhe do të lidhemi në këto momente me Xhemal Lanica, kryetar i shoqatës Ulqini. Zoti Lanica, përshëndetje. Mirë se vini në jetë shqiptare. Dhe gëzuar. Përshëndetje dhe gëzuar për të gjithë shqiptarët. Sot është një festë e madhe për të gjithë ne. Faleminderit shumë. Na trego pak për morin e aktiviteteve që janë mbajtur në kuadër të ditës së pavarësisë dhe një moment shumë interesant që shpërcjell nga të gjitha mediat ka qenë edhe fakti që kryetari i bashkisë së New Yorkut u është bashkuar festimeve të shqiptarëve. Normalisht shqiptarët tani janë pika kryesore jo vetëm në New York, por në mbar Amerikën, edhe ky është viti i tretë radhazi që kryetari i New Yorkut i bashkisë, i bashkangjitë shqiptarve për të këmtuar festën e pavarësisë së Shqipërisë. Ndalemi pak tu, Lanica, sepse nga regjia do të kërkoja nëse në ndimon me foton, se ishte shumë e bukur fotoja e kryebashkiakut të New Yorkut me shalin, me flamurin shqiptar që e mbante në kraj, atë ke shohim, se është vërdet e bukur edhe emocionue se nuk është pak, pavarësisht se gjithmonë komuniteti shqiptar është përqafuar dhe është mbështetur nga Amerika, por kur shohim që ka dhe flamurin në kraj, po Lanica. Dua të cek se në këtë fjalim, aty kur e bën Shqiponjën, thot që djali im ishte vjet në Shqipëri, më saktësisht në Tiranë, dhe vizitoj gjithashtu edhe jugun e Shqipërisë, dhe me telefonoj me tha babi, une nuk duhet të kthehem në Amerikën, wow. E duhet të jetoj në Shqipëri. Wow, fantastike. Dhe ndërkohë, qëfar përdoj tjetër fjalla e ti? Shumë interesante. Ishte më të vërtet mbreslënse, ishte më të vërtet emocionuese të dëgjonim nga kryetari i bashkisë, sepse ne të gjithë e dim që New Yorku jo vetëm që është një bashki, por është kryeqyteti i botës, dhe me të vërtet ishte diçka krenare për ne dhe na bëri shumë krenar dhe u ndjem tepër të emocionuar dhe me të vërtet ishte një mesazh i madh, jo vetëm për komunitetin shqiptar, por për të gjithë komunitetet. E qartë, po ndërkohë, qëfar pritet sot, aty janë orët e para të ditës, qëfar festime shpriten sot, Lanica, qëfar kanë përgatitur shqiptarët atje që presin këto momente për të bërë bashkë? Të ndaj me ju që para dy neteve kemi vendosur 500 flamuj shqiptarë dhe amerikanë në bulevardin kryesor të Staten Island, këtu në New York, po? Dhe pritet që të jetë parada shqiptare me makina në New York, nesër do të jetë një fest madhështore ku do të marrin pjesë për mbi 100 organizata dhe normalisht do të marrin pjesë për mbi 1000 makina, jo vetëm nga New Yorku, por nga të gjitha llojet e vendet e Amerikës. Po. Kjo është një fest organizuar normalisht nga rrugë shqiptare që tani janë edhe në Tiranë, por është përkrahur nga të gjitha organizatat dhe do të jetë një fest tepër mbreslënëse. Gjithashtu, në bashkinë e Staten Island, ne do të ngrisim flamurin shqiptar me kryebashkiakun e Staten Island. Këtu duhet të cekë se jetojmë për mbi 100.000 shqiptar në Staten Island. 100.000 shqiptar vetëm në Staten Island? Vetëm në Staten Island. E popullësia e Staten Island ka 600.000 banor. Dhe thot diku një përqindje afër 15% janë vetëm shqiptarë. Ka një fakt shumë interesant. 1 në 6 janë shqiptar, 1 në 6 banor, e fantastike. Nga njerëzit e afërmi tanë që jetojnë aty, dim që kjo ditë festohet jetë zakonisht shumë edhe me emocione shumë të forta nga shqiptarët që jetojnë në Amerikë, por në tregu pak se sa kanë arritur ata ta përcojnë edhe tek komuniteti amerikan të ndjesin e festës sonë kombëtare. Qëfar të them tjetër, ne jemi shumë krenar, edhe sësa është arritur që të deportoj edhe në komunitetet tjera, ajo duke qartazi. Duke qartazi kur shojmë për bashkjakun, duke bërë Shqiponjë. Normalisht, për shdo vit, kjo është një fakt te për interesant që duen të din e gjithë shqiptarët ku do që ndodhen. Që për shdo vit, për festën e 28 nëntorit, shpallën 3 shqiptarë qytetarë në deri të New Yorkut.
Na vjen mirë. Na vjen mirë që mbi të gjitha përveç pranisë keni lënë edhe gjurmë të rëndësishme aty në Amerikë. Normalisht, dhe është fakt që mbas shqiptarëve kanë filluar edhe komunitete të tjera të festojnë brenda në bashki pavarësitë e shteteve të tyre. Kështu që me të vërtet, ne shqiptarët jemi liderët e së vërtetës dhe udhëheqim jo vetëm në New York, po unë them në mbar botë. Absolutisht, Lanica. Vazhdoni të festoni edhe të mbani lart krenarinë tonë kombëtare duke përçuar më të mirat e vlerave tona. Faleminderit shumë që ishe me ne në këtë komunikim. Ju faleminderit edhe juve dhe uroj jo vetëm për festën e pavarësisë me 28 nëntor, por çdo ditë të festojmë fitoret dhe sukseset e shqiptarëve kudo që ndodhen. Ju faleminderit dhe juve. Fitorin të bukur. Të përshëndesim Lanica nga Tirana, përshëndetemi me Lanicën në Staten Island, në New York, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.